Sot në Iran bëhen zgjedhjet parlamentare të parat pas protestave masive anti-qeveritare të vitit 2022. Zgjedhjet pritet të jenë një provë e popularitetit të udhëheqjes fetare mes pakënaqësisë në rritje për krizën politike, sociale dhe ekonomike. Më shumë se 61.2 milion njerëz kanë të drejtë të votojnë, por pjesëmarrja pritet të jetë e ulët. Shumë iranian hezitojnë të votojnë ose zgjedhin të mos votojnë pas protestave masive të vitit 2022, të cilat u shkaktuan nga vdekja në paraburgim e 22 vjeçares Mahsa Amini. Lideri suprem i Iranit Ayatollah Ali Khameni, i cili ishte një ndër votuesit e parë, inkurajoi popullin të dalë masivisht të votojë. Zgjedhjet në Iran përfshin dy votime të veçanta, një për të zgjedhur deputetët e ardhshëm të parlamentit dhe tjetra për zgjedhjen e anëtarëve të asamblesë së ekspertëve. Asambleja zgjedh dhe mbikëqyr figurën më të fuqishme të Iranit, një herësh komandantin e përgjithshëm të ushtrisë, liderin suprem, i cili merr vendime kyçe për votuesit. Rezultatet paraprake të zgjedhjeve iraniane pritet të publikohen të shtunën. Rahbar Muazzam, salam arz mikonam.